Unë adhruen një qift me jeni tjetërin, burë e gru, po unë adhruen ka që partë sa që s'kishte zëk njënët me i pëjdu mo. Ai burë dhe li është shkat një klub atje me mu më qëtësu i fije, edhe ta ka një shok i vedi, që ke e thët, a zëdhe jam mërzit. Pse mërë? Jam mërzit partë të se kam bëha shamot me gru, pa me gru, dhe me gru pajtu është ka lehe, por edhe. Shko është zëk një mëhet mu pajtu me dhe se është, ka nervat më dhe afartët. Ashtë zorë mu pajtu. Jam marrë jashe pajtu, dhe të ashtu. Në gjithët, a ke telefon shpim, ashtu, pa. Edhe ti e ke që në lojë, po e kam. Në gjithë, mërën telefon të dhe. Më pa mërë, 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 shko është zëk një mëhet që të përgjigje dhe se është përgjigje të keqë fatë. Tam, nëse nëse, përvoj e benzinë, shtak, që me thonë përshë? Thuj, a ke bo gjonë në hangër? A i tesh për të përgjigjet, për zëtë e kam frikta për përgjigjet keqë, me gjithat e pejdi telefonin tërshë. I bjen telefonin, rrëp. Alo! Aja përgjigjet. Ha që tonë! Jam aja, desha me të pytë, a në ke bo gjonë në hangër? O, ban një racion sa për veti, për se onë sonë dhe të zvim shpijin. Një dy deshëm, të nëjnë klub të në ditën, të i pi, desha janë bëha të top. I thetë njëni tjetër të shi, pa qona më vërë dhe të, pa qona se e këna është, pa qona se në shkatë rejtë njënë në klub, i thamë. Kam thonë 100 herë, 100 herë kam thonë, mëse mërë nërë në klub. Falem nërësë. Atërë të shiron, dikush tjetër të tregoj me i Barcalet. Po, nuk e kam vetëm për burrat, se gratë janë emancipuar mundën dhe ato. Po? E mo, këto. Diko s'kjetër? Isa, turë. A zotët, mësë pa mërë një përkeshma, e që në zotë i herë, një qoban, e ishin lutë tonë, me martu, e janë bostë i gjotë. Dikur ja mushën menën, dikur, edhe, ndarë, kishka nusja në shpi, i thotë, nushë, mësë pa mërë një përkeshë, i thotë, nëse, apo shdeshës, ja marë, jam thotë ma ata. Më shonë ata marë thasë e këmë fëjë qatën. Jam marë jathët, pa jam me zakonë. U është akri ishtë në shpita e me këmë zakonë dhe mija pa fëtë në grevat. Dë kështë një tërë, hajtë dhe një. Përshë të nësillë dhe erë, kalëm një mërë me qëmë këmëshën, dhe qalë e këtimin të tonë. Ka shumë e vërdet, nuk është në fëndë sa të vërdet, nuk ka përselet. Ka vërdet njënit për Greqijet, ka këtë në biti në atë e këtë. Mirë po, a i djali kishtë e për shumë lek për Greqijet, anë shkote për natë vitë e vërë, pishëm. Mirë po i kërse një natë atë i tjatit, i kërse derë, bam, derë. Po kush është më i dhëtë? Hape mërë kërtovë, i thëtë, tjo ati, shëm ishte me dokarë. Mirë po e thëtë, i thëtë e javati, i thëtë shoqës. Qavile, i thëtë, pushken, tja ka i nënë edhe ti, mirë po e thëtë e shoqëa. Rejmë mërë, nëse s'ke ken një zoti, po e ken i rinjë dhe tëshë. E kishte fjallën tja ka i nënë. Jo falë të rejë. Jo, shumë mirë. Dikush tjetër? Parë se t'kallim të një këngë. Pa? Atër, vazhdo. Një shëtë pishë. Martohet e Qopan. Ela, shkara tjetë. Janë me kërru. Një pëstin në shkreti se qa bëllë dhëtë. U pëjdu s'kuajni si tham të mërlitë. Mërlita e s'jallë dhe shpina, mërlita.
bugur. Për në atë tjokun, shlekvoj za gjeni. Majdani, thët, me kuri, thët, soshe, me fje, thët, mërlita, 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 e zdi qa. Mi, thët, përshashtu, thët, si, mërbur, thët, si lëjt i e këna nësër, në kam edhe bire për latë zenë. Shka në mëra me fje, frat, edhe, mërlita, mërlita, mërlita. Mërbur, thët, ti si lëjt i e këna nësër, në kam edhe bire për latë zenë. Pa të bëllë me dresat bire, dhe i këm hinga e jera mua. Dakor, një, shumë faleminderit. Bravo për atë kurajë për të ngjyra kaq të ndaluara. Ka prapë këtu, Barcelet? Shkëm një informaci dhe thët, a ke antibiogën? Që duhet dhe thët? Më ka dhe gjyshi për zotën, s'ka borë në mivu, ka pagën artivollit. Shkojnë shqiptarë për Greqi, i ka policia. Fillojnë mi e ro. A vini një maj, thote greqisht. A i thote, oj si për kish lash. A ta bjeri gjithë sa mujshë dhe gjithë sa tjetëri. Në rakish ma burë, se na mytë një herë. Ta e gjithuar. Kishte një një grunë në usënërin e 6 muaj. Kose kishte vizitu e doktorët e kishtë në tanë hektorë se zbatë ma për këtë dënja. Pa të 6 muaj rrugë më rrugë, nusja e, pa të hinjë të gërësante, e të hinjë bime ti një pulla në kuqe. Nga të 3 mas mes natët, me ndajhur ma, që o cita jam shënë shëfë se pa nusën shtërë, dhe në përgje e, shëfë një njëre atë si gjolli, të ishte shpërvjen nusja e punëve, Këdhej zëtët me baditë e sa pune e shtu si kishe lëna në bëbë me dikë. Falni për shprej, njeni ishin smurë me majesin. Edhe kishe marrë vesh për ilaqe popullore se duhet me lyja të vendi me lomë kafe. I ditë për ditë që thëtë gjyshja, partë do të shirë të shartënjone i herë parë. Dhe më shka ma e të e mora. Që të me të shartënjone dhe së më kam lau kur ke kënë fëmi? Hajde dhe pro, me i mjesë oko. Sazë për dhenë atë vëndë e thëtë, ti e pas ke rrugë, maj nënë thëtë. Ti e tu për është për i merke. Edhe po më rëtonë ke këtë fundë vitit, dhe ti... Ka me të po atë vilë gjëndë, kutë? Hajde gëzime.